Lëmë të mirët janë gjithmonë të vështira. Teatri mi gjeni në shkodër familjarët, miqë dhe kolegët e aktorit Paulin Preka, mes lotësh dhe trishtimit të thellë, mbajtën homazhe në nder të kujtimit dhe ikjes së korifeut të teatrit, në vendin ku do të ngelet për jetë mirazhi karaktereve, të cilave u dha frymë dhe zë. Aktoria Zyliha Miloti, kolegja dhe miqja e një jete, kujton kontributin e Prekës në teatr dhe humbjen që pësoi arti në Shqipëri, ndërsa aktori Zevdeda i Prekur tha se Paulini ka rënjosur në teatr figurën e tij përmes rolesh e shkrimesh, për të cila drejtoria e teatrit Migjeni, Rita Gjeka, u shpres se do t'i ngjisi në skenë. Paulini kishte lindë me qenë artist i madh. Një artist që ishte i kompletum në gjitha drejtimet. Jo vetëm aktor i humorit e i komedisë. Po Paulini ka qenë një aktor i mrekullueshëm edhe në teatrin e dramës. Paulini ka qenë një mik i mirë, një shok besnik i mirë. Ishte një kolos jashtëzakonisht i madh, për atë forcë interpretimit, për atë forcë shprazës të mundshme të një humorit jashtëzakonisht të këndshëm, i bukur, shpirtin dhe një i pavdekshëm. Paulini ka me mejtë gjatë ose gjithmonë në kujtesën e brezave, të fillojmë pra këtë aktivitet me një material të Paulinit. Largimi aktorit Paulin Preka ka trishtuar edhe Sander Uqin, Besnik Sinarin, Edmond Halilin e Drane Gjanin, të cilët mësuan nga aktorit dimensioneve të shumta. Ne kam qujtë kolona vertebrale e varjetes shkodrane, ishte shumë plansh, ishte njërzorë, në kalan pasoni jash zakonisht madhe. E kolon shpirtin dhe eshnat në këtë teatr, ka hapë si parin e parë të estras provizionisë të Shkodrës. Ashtë një humje e madhe, jo për qytetin e Shkodrës, por edhe për tanë Shqipnin. Humori shqiptar humi një nga aktorët më të shquar të skenës. Ike e Paulin Gjekës është thjesht fizika, filli që e mban të lidhur me botën, do të mbetet i pak putur. Preka ishte i dërguar i Zotit për të bërë artë, po me sa duket, qejve u duhej një mjeshtër për t'i dhënë dimensione të tjera shpirtit.